bo si llaf në krejt Kosovën që mërgimtarët janë krejt me Albin Kurtin. Sa pajtohesh ti me këtë? Ku jam unë? S'jam te Albini. Jo, këto janë besoj se pralla të Facebookit, të Instagramit, të TikTokit, pi përdor rinien, pi mashtron rinien. Gjitha partitë kanë, po LDK-ja ka ma shumti, diasporë, sipas mendimit tim. Edhe çka pritni prej Lumir Abdixhikut? Po tash premtimet që janë presëm shumë, po ta shohim. A ju ka pëlqy programi që ka pas për pensionist që ka me rritë? Për pensioniste, për biba, për... Krejt e ka pëlqy programi, po a do të realizohet, a do të realizohet, që kjo puna. Qysh e komentoni qeverisjen e Albin Kurtit? Si, a, qeverisja e Albin Kurtit din tonë, unë për veti jo mirë, tash personalisht se se shoh mirë çka ka po për 5 vjet, se shoh mirë. Unë vi pej fshatit Voksh, komuna e Deçanit, emnin Hasim Madërgjonaj, me qëndrim jam Lucern Zvicrës. Qa pritni prej Lumir Abdixhikut dhe se çka i mungon Kosovës që se ka bo Albin Kurti deri tash e pritni prej Abdixhikut me e bo? Për Albin Kurtin s'di të flas fare, e për Abdixhikun presim shumë. Vetëm ishalla fitojmë, LDK-ja dhe Kosova ecë përpara. I kena një do llafe që po thojnë që krejt diaspora janë me Albin Kurtin. Qysh e komenton ti këtë? Po këto janë propaganda armiqësore që i shpërndajnë shqiptarët, se nuk është e vërtetë. Gjitha partitë kanë, po LDK-ja ka ma shumti, diasporë, sipas mendimit tim. Se keni ardhë sonte? Me përkrah LDK-n, me përkrah ardhmërinë e Kosovës, shpresojmë që kemi një ardhmëri më të mirë, se kemi pas vitet e mrama, do me thonë shteti s'ka pas kurrçfarë përparim. Në cilit vend keni ardhë? Nga Suhareka. A jetoni edhe dikon jashtë se e dëgjova dikon që tha? Po, në Gjermania, në Gjermania afër Münhenit. A veni sa herë që janë zgjedhjet në Kosovë se qa pritni prej kësaj qeverisje që i ka mungu diçka Kosovës që se ka bo Albin Kurti e që pritni me bo Lumir Abdixhiku? Jo, s'kom ardhë, tjera hera s'kom ardhë, kësi ovi po, pse venin e duam shumë, e shpresojmë që të bëhet mirë. Albini faktikisht as të mirë nuk e ka bërë në këto vitet e mrama, 5 vite të mrama, kështu shpresojmë që çdo hap që e bën Lumiri me LDK-n do të vjen mirë për Kosovën. Thojna ashtu bo si llaf në krejt Kosovën që mërgimtarët janë krejt me Albin Kurtin. Sa pajtohesh ti me këtë? Ku jam unë? S'jam te Albini. Jo, këto janë besoj se pralla të Facebookit, të Instagramit, të TikTokit, pi përdor rinien, pi mashtron rinien, faktikisht rinia fatkeqësisht e lëshoi Kosovën, kishin pas ardhmëri, kishin nejtë këtu në vendin e vet, po janë detyruar me lëshu vendin.